e vendosur pothuajse në qendër të kryeqytetit, Xhamia e Madhe do të jetë objekti më i madh fetar në Kosovë. Themelet e këtij objekt kulti janë vendosur qysh në vitin 2012, derisa për arsye të ndryshme tashmë pas një dekade, në të popunohet sërish. Ky objekt gjigant me 4 minare do të jetë vendosur përballë postës dhe telekomit të Kosovës. Bajram Biçkaj, projekt menager i punimeve në Xhamin e Madhe në Prishtinë, ndan detaje nga puna e përditshme dhe intenzive në këtë projekt. Këtu jem në punishtën Xhamia Qendrore ose Xhamia e Madhe siç po e quajnë shumica e popullatës në Prishtinë. Domethënë fillimet kanë startuar që ofër 3 muaj dite. Tash jem në nivelin e podrumit, u vazhdu me punime. Është një prej projekte më madhore që është duke ekzekutu në Ballkan, mund themi. Tutje, arkitekti Biçkaj thot se për një projekt të till, në fazën e punve të vrashta janë angazhuar rreth 100 punëtor nga kompania Bashkimi Projekt. Për momentin, na jemi një staf i fokusuar prej 100 njerëzve profesionistë të lëvime të ndryshme, duke fillu prej arkitekt, inxhinier konstruktiv, inxhinier tedros, maçineris e pjesëve tjera, deri tek, të më thonë, fëqia punëtore. Entuziasmi është i madhë, shumica e punëtorve ose profesionistëve që janë duke punu në kompani ndryshme për ditë vinë dhe na kërkojnë për me bashkangjitë stafit tonë. Mirë po, për momentin, na kemi një plan dinamik edhe që jemi të adol mirë me këtë staf që i kemi. Një objekt i tillë, i menduar deri në detajin e fundit, ka specifika të veçanta dhe një plan dinamik shumë të ngjeshur. Kompania parashes se deri në fund të këtij viti faza fillestare e punimeve do të përfundojë. Baza e xhamis është rrëth 7.000 metra katror, 6.900 diçka metra katror. Dy nivele do të qenë parkingje në ndoksore, kurse pjesa tjetër, pjesë të xhamis, do me thonë amfiteatra, solo kryesore. Veçantia e këti projekti është 4 minare që i ka xhamia, do me thonë është njëra prej xhamive që ka më dokë më madhore dhe më madhështore në Ballkan. Projektin e Xhamisë Madhe të Prishtinës, Biçka e shes njëra ndër projektet më të mëdha, të cilat popunohen në tërë Kosovën. Andaj, shprej gatishmëri që të mirëpres studentat e arkitekturës për t'i përcjell nga afër punimet. Xhamia e Madhe e Prishtinës parashihet të përfundoj brenda 3 viteve. Ne kemi vizituar zyrën projektuese të Bashkimit Projekt.